Yes. Fuqishëm sot që Jezusi jeton, Jezusi është gjallë, është mes nesh, është në zemra tonë. Aleluja. Ne të gëzojmë në Zotin tonë Jezus Krisht. Përmbushjen e prendimi,
Bendizem que ele dá. Faleminderit për jetën, faleminderit për shëndetin. Faleminderit Zot. Halleluja. Ati shenjtë vim për para teja, o Zot, dhe të falenderojmë këtë mëngjes, o Zot. Faleminderit që ti jeton, o Zot. Faleminderit që ti je gjallë, o Perëndi e shenjtë. Faleminderit Jezus Krisht. Halleluja. Ty të qoftë lavdia. Në shekuj të shekujve, faleminderit që ti e shtrin dorën tënde, ne flem, ti vjen na kontrollon, Zot, na shikon. Haleluja, ty të qoftë lavdia, faleminderit o Zot, për familjarët tanë, faleminderit o Zot, për kohën tënde, faleminderit o Zot, për fjallën tënde të gjallë, o Perëndi. Unë ta dorëzoj ty o Zot këtë kohë. Frymë e shenjtë, e jam më drejtot ti, o Perëndi e shenjtë. Fjallën tënde, atë që do ti, o Zot, të ndaj unë për ty, o Perëndi, sot, dhe të të visi parfum e mirë për para froni tënde, o Zot. Unë të falenderoj, o Zot, për gjithë se cilin, o Zot, që zgjeth këtë mëngjes dhe çdo mëngjes tjetër, ta nisin ditën me ty, o Zot. Bekoj, o Perëndi, fuqishëm gjithse cilit, që ndajnë kohën e tyre, o Zot, dhe zgjohen në këtë mëngjes, dhe zdo mëngjes, Perëndi, dhe të ndjekin ty, o Zot, të ndjekin ty, o Perëndi, të të kërkojnë fytyrën tënde, sile lavdin tënde në këtë vend, o Zot, në gjithë kombet ku janë, o Zot, shtrije dorën tënde fuqishëm, o Zot. Se ne kërkojmë fytyrën tënde, Zot, kërkojmë sytë tu, o Zot. Mos kalo, Perëndi, pana për këdhelur. Mos kalo, Zot, dhe të mos qëndrosh, të na vizitosh. Vizito gjithse cilin, që ka nevoj për shërim, o Zot. Shtrije dorën tënde fuqishëm, o Jezus, dhe derdhe shërimin tëndë. Gjithsecilin që ka temperaturë
stabilizoje. Tani në këtë mëngjes, vizitoje dhe temperatura të stabilizohet. Gjithë se cili që ka dhimbje kockash, që ka dhimbje qafe, spoliatroze, artroze, dhimbje shpatule, dhimbje koke, vizitoje ti o Jezus. Ti the u krye dhe u bë, vetëm prekja jote Zot, me frymën tënde, mjafton dhe ne jemi të shëruar. Haleluja, haleluja, dhimbje stomaku, dhimbje kyçesh, preki Perëndie shenjt. Shkatëro fuqishëm sot çdo lloj smundje. Haleluja, ti e ke fuqin, ti e Zoti, ti e mbreti. Ne të adhurojmë, ne të duam o Zot, ne të duam o Jezus. Haleluja, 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 ne jemi bite tu, jemi bite shumë të lartit, jemi bite dritës. Ne të duam të adhurojmë o Zot, ne jemi shërbëtorët e tu, do të shërbejmë o Perëndi, do të shërbejmë ty o Zot. Ne jemi instrumentat në dorën tënde, na përdor. Na përdor o Zot, ja ku jemi, na përdor Perëndie shenjt. Haleluja. Haleluja. Unë ta dorëzoj o Zot këtë kohë në fronin tënd të Perëndi dhe ti më mbush me frymën e shenjtë që unë të drejtoj këtë fjalë sot. Në emrin e Krishtit unë lutem. Amen. Haleluja. Mirë mëngjesi o të bekuar. Ja u takuam përsëri sot bashkë. Shpresoj të keni kaluar një ditë të bekuar me Zotin dje. Zotit ju bekoj, Zotit ju bekoj fuqishëm. Haleluja, në qofë se nuk dëgjohem se këto mesajet tuk e unë nuk po lëvizin. Më shkruaj ndo njeri, më thoni. Se nga njeri ikën interneti. Zoti ju bekoft, Zoti ju bekoft. Haleluja, haleluja, Perëndia është i gjallë. Filloj me fjallën e Zotit. Zoti është dashuri, Zoti ynë është dritë. Zoti ynë është i plot fuqishëm. Ai na imbush zemrat me gëzim. Na i mbush me dashuri, a i na shëron, a i na bekon. A që madhe ishte dashuria e ati ton për ne, sa dha birin e ti të vetëm lindurin. Haleluja, dhemi i lexojmë fjalën të veprat e apostujve. Veprat e apostujve, 4, haleluja, Jezus. Perëndie gjallë, ty të qoftë lavdia, Jezus Krisht. Le ta gjini të gjithë, ju dhe mbar populli Izraelit, se kjo u bë në emër të Jezus Krishtit Nazaretas, që ju e kryqëzuat dhe që Perëndia e ringjalli prej së vdekuri. Me anë të këti, ky njeri del para jush i shëruar plotësisht. Ky është guri që ju ndërtuesit e hodhët poshtë dhe që u bë guri i qoshes. Dhe asnjë tjetër, dhe në asnjë tjetër nuk ka shpëtim. Sepse nuk ka asnjë emër tjetër nën qiell që u është dhënë njerëzve dhe me anë të cilit duhet të shpëtohemi. Guri qoshes është Jezus Krishti që u hoth, u raf, u gozhdua. Guri i qoshes, Jezus Krishti, Nazaretas, Jezus Krishti, vetëm ai është guri i qoshes. Haleluja, ati i qoft lavdia,
në shekuj të shekujve. Haleluja! Zoti ynë është i gjallë, ati i qoftë mbretëria, edhe atia është mbretëria lavdia, gjithë shka. Haleluja, Perëndi e gjallë, haleluja, haleluja, Jezus Krisht. Shkojmë te Romakët 9 dhe lexojmë fjalën e Zotit, çfarë na thot fjala e Zotit. Romakët 9:33. Haleluja, lavdia i qoftë Jezus Krishtit, që e dha jetën për neve. Për bijtë e dritës që ne të jetojmë të lirë. Ashtu si që është shkruar, ja unë po vë në Sion një gur pengese dhe një shkëmb skandali, dhe kushdo që i beson ati nuk do të turpërohet, thot fjala e Zotit. Haleluja, haleluja, nuk do të turpërohet. Ja unë po vë në Sion një gur pengese dhe një shkëmb skandali, dhe kushdo që i beson ati nuk do të turpërohet. Ne s'kemi pse të turpërohemi, sepse i besojmë Jezus Krishtit. Nuk kemi turp, s'kemi pse të kemi dhe për të ndarë fjallën e ti dhe besimin që kemi të kaj. Haleluja, të jemi të vendosur. Unë do të ndjek Jezusin dhe mbrapa nuk theheme. Haleluja, lavdi Perëndisë gjallë. Lavdi Perëndisë gjallë, nuk thehem mbrapa me. Zoti ynë është mbret. Zoti ynë është mbret. Shkojmë te Pietri, lexojmë fjalën e Perëndisë, çfarë na thot. Haleluja, çfarë do të thot Zoti me këto? Një e Pietrit. Duke i afruar ati si te guri i gjallë, i flakur tej nga njerëzit, por i zgjedhur dhe i çmuar për para Perëndis, edhe ju, sigur të gjallë, ndërtoheni për të qenë një shtëpi frymërore. Haleluja, një priftëri e shenjtë për të ofruar flijime frymërore që i pëlqejnë Perëndis me anë të Jezu Krishtit, sepse në shkrimet lexohet, ja unë po vë në Sion një gur çipi të zgjedhur, dhe ai që beson në të nuk do të turpërohet as pak. Haleluja, sepse për ju që besoni, ai është i çmuar, por për ata të pabindurit, guri që u hodh më njan nga ndërtuesit, u bë guri qoshes, gur pengese dhe shkëmb skandali që i bën të rëzohen. Haleluja, haleluja, sa e gjallë është fjala për ata që nuk besojnë, shkëmb pengese që do rëzohen. O Zot, falenderojmë, o Perëndi, që ti u bërë guri qoshes për ne, o Zot. Ti je, o Zot, gjithë shka në zemra tona. Të falenderojmë, o Zot, që ti je mbreti ynë, ti je Zoti ynë. Haleluja, haleluja, Jezus, haleluja, haleluja. Ti je i gjallë, o Perëndi e shenjë, ti je i gjallë, o Zot. O Zot, sa i mirë që je. Ne të falenderojmë, o Zot, për prezencën tënde, o Perëndi e shenjtë. Ne të falenderojmë, o Zot. Haleluja. Ne shkojmë te Gjoni, tash i lexojmë fjalën e Perëndis. Çfarë do na thot Gjoni?
të gjoni 16, largu 33. Aleluja. Aleluja, Jezus. Jua kam thënë këto gjëra, që ta keni paqe në mua, në botë do të keni mundime. Merni, por merni zemër, unë e munda botën, thot Zoti ynë. Haleluja, jua kam thënë këto gjëra, që ta keni paqe në mua, në botë. Do të keni mundime, por merni zemër, unë e munda botën. Unë e munda botën, thot Zoti ynë, unë jam gjallë, unë jetoj, jam i plot fuqishmi dhe nuk ka tjetër, sepse vetëm ai u kryqëzua për neve, vetëm Jezus Krishti dhe asnjë tjetër. Haleluja! Mesazhet e mia kanë ngecur këtu edhe nuk lëvizin. Haleluja, do t'i shoh pasaj te telefoni tjetër të ndaj fjalën një herë, se te telefoni i madh nuk po lëvizin. Haleluja, Perëndie dashur, shkojmë te Marku. Tek fjala e Perëndis, Marku 6. Vargu 3. Fjala e Zotit thot: A s'është ky zdrukthar i biri Maris, vllai i Jakobit, i Jozes, i Judës dhe i Simonit, dhe nuk janë këtu midis nesh motrat e ti dhe skandalizoheshin për shkak të ti? Haleluja, Jezusi u kthye me duart e ti, u kthye shërbëtor, u bë punëtor, u bë zdrukthar, u bë të gjitha zanatet i provoi. Ishte i ardhur në njeri, po kaq i thjesht, jo që ishte biri Perëndis, po nga të gjitha i provoi. Edhe zdrukthtarin, edhe të gjitha punët, dhe vreshtarin, edhe të punonte në arë, edhe të pastronte, edhe gjithçka i provoi. Gjithçka. Që ne të jemi të lirë sot, të bekuar në emrin e Jezus Krishtit. Haleluja, haleluja, Perëndia jon është e gjallë, Jezus Krishti jeton. Faleminderit o Zot që ti jeton, o Zot. Faleminderit që ti jeton për ne. Jeton për të na dhënë liri, për të na çliruar ne, për të na shëruar ne. Lavdia të përket vetëm ty, Jezus Krisht, vetëm ty të përket lavdia në shekuj të shekujve. Haleluja, shkojmë tek fjala e Zotit akoma, te Timoteut. Dy vargu 13 dhe lexojmë ç'a na thot fjala e Zotit. Haleluja. Nëse jemi të pabes, ai mbetet besnik, sepse ai nuk mund të mohoj vetë veten. Nëse ne jemi të pabes, a i mbetet gjithmon besnik, e mban fjallën, sepse a i nuk mund të mohoj vetë vetën e ti. Haleluja, Perëndie dashur, haleluja,
Na bëj, o Zotë, dhe ne të jemi besnik në ty, o Perëndi e dashur. Na bëj të jemi besnik, o Zotë, të kërkojmë çdo ditë dhe çdo minutë të ditës dhe të natës, o Zotë, fytyrën tënde, o Zotë, dhe të mbajemi fort në fjallën tënde. Të mbajemi fort dhe të besojmë, o Zotë, largo ndo njëherë mos besimin tonë, o Zotë, largoje mos besimin tonë, o Zotë, që kemi ne brënda që i kemi ato dyshime ndo njëherë, o Perëndi, ne të falenderojmë, o Zotë. Ne të falenderojmë, o Zotë, që kemi një Zotë të gjallë, që besojmë në një Zotë të gjallë, o Zotë. Falemderit, Perëndi, falemderit, o Zotë, që ti na zgjodhe i pari, o Jezus, ti na zgjodhe i pari. Falemderit, o Jezus, falemderit, o Perëndi e shenjtë. O Haleluja, Jezus. Haleluja, Perëndi e shenjtë, Haleluja, Jezus Krisht, ne të falenderojmë, o Zotë, ne të falenderojmë, Haleluja, Haleluja, shkojmë të Jeremia 24 dhe lexojmë fjallën e Zotit, çfarë thotë. Ne të adhurojmë, o Zotë, Perëndi, Haleluja, 6. Edhe 7, vargu 6. Unë do t'i hedh me dashamirësi sytë e mi mbi ta dhe do t'i sjell për sëri në këtë vend. Do të bëj të begatohen dhe nuk do t'i shkatëroj më. Do t'i mbjell dhe nuk do t'i çrënjos më. Thot fjala e Zotit, do t'u jap një zemër për të më njohur mua që jam Zoti. Ata do të jenë populli im dhe unë Perëndia e tyre, sepse do të kthehen tek unë me gjithë zemër. Haleluja, haleluja, sa premtuese dhe në këtë ditë sot po përmbushet, sepse të gjithë do vinë, do kthehen me zemër. Tek Zoti ynë, unë do t'i hedh me dashamirësi sytë e mi mbi ta, dhe do t'i sjell përsëri në këtë vend, do t'i sjell përsëri tek shtëpia ime, thot Zoti, do t'i sjell tek unë, thot, do vin prap tek unë. Do të bëj të begatohen dhe nuk do t'i shkatëroj më, haleluja, do t'i mbjell dhe nuk do t'i çrënjos më. Sa e gjallë, sa e bukur, sa e plot është fjala e Perëndis. Do t'u jap një zemër për të më njohur mua që jam Zoti. Ata do të jenë populli im dhe unë Perëndia e tyre, sepse do të kthehen tek unë me gjithë zemër. Aleluja, lavdia i qoftë Jezus Krishtit, Perëndis së gjallë, haleluja, haleluja, Perëndi e dashur, haleluja, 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 lexojmë, me që sot është data 12, dje lexova psalmin 11, lexojmë psalmin 12, çfarë thotë, të gjithë mund ta kenë lexuar, pa lexojmë prapë. Na shpëto, o Zot, sepse njerëz të devotshëm ka më pak, dhe ata që thonë të vërtetën janë zhdukur në mes të bijve të njerëzve, se cili gënjen të afërmin e ti dhe flet me buzë lajkatare dhe me zemër të zhdyzuar. Zoti i preft të gjitha buzët lajkatare dhe gjuhën që flet me krenari. Amen. Të atyre që thonë, me gjuhën ton, do të sundojmë buzët tona na përkasin neve. Kush është Zoti mbi ne? Për shkak të shtypjes së njerëzve dhe të britmës së nevojtarve, tani do të qohem, thot Zoti, dhe do t'i shpëtoj nga ata
që u zun pusi. Fjalët e Zotit janë fjalë të pastra, si argjend i rafinuar në një furrë prej dheu i pastër 7 herë. Aleluja! Ti, o Zot, do t'i mbrosh dhe do t'i ruash duke filluar nga ky brez për jetë, të pa besët silen pa undërshkuar kudo, kur midis bive të njerëzve, lavdërohet e keqja. Haleluja! Të falenderojmë, Zot, për fjallën e gjallë. Falemderit, Zot, që ti na jep fjallët e dura. Falemderit që ti na jep dashuri. Falemderit, o Zot, që ti e shtrin dorën tënde fuqishëm dhe na vë një roje në gojën tonë që ne të mos, haleluja, të mos nxjerrim fjalë të këqija. Haleluja, Perëndie dashur, haleluja, haleluja. Zoti është i gjallë, Zoti është i gjallë, a ti i qoftë lavdia në shekuj të shekujve. Haleluja, Perëndie dashur, haleluja. Ti je Zoti i gjallë, ti je Zot, ti je mbret. Shë pa mundur që unë t'i shikoj komentet. Haleluja, Jezus Krisht, haleluja. Amen, Raimonda Mucho, mirë mëngjes, haleluja, që nuk na e heqë dorën tënde, kur, haleluja, falemderit, o Zot, falemderit, mirë mëngjes, Ermjelda, mirë mëngjes, haleluja, Zoti ynë është i gjallë. Amen. Bëjmë një lutje për Klean, që është nga dita ditës për lindje. Haleluja. Ati dashur vim për parateje, Zot, të sjellim Klean, Perëndie shenjt. Ne të falenderojmë, o Zot, që ti e ke bekuar frytin e barkut të saj, o Perëndi. Dhe të lutemi, Perëndi, shtrije dorën tënde fuqishëm, o Zot, mbi këtë dhe mba në kontrol, o Perëndie shenjt. Çdo sekond, çdo minutë, o Zot, dhe sille në jetë të shëndetshëm ashtu siç e ke krijuar Perëndi. Ne të falenderojmë, o Zot, që ti je në prezencë me Klean. Haleluja, ne ta dorëzojmë ty, o Zot. Ne ta dorëzojmë ty, o Perëndi e shenjtë, dhe ti e ke në kontroll. Në emrin e Krishtit Jezus unë lutem. Amen. Haleluja. Haleluja, ti e ke në kontrol, o Perëndi e shenjtë, haleluja, Jezus, haleluja, haleluja,
Haleluja, gjaku ytë është në trupin e kleas dhe Zoti e kanë kontrol gjithshka. Haleluja. Unë kam një kërkes për lutje, por unë voj prej... Nuk e kuptoj këtë, Hashimoto, që do të thotë? Dysnie. O Zotë, unë të asilë për para te, o Zotë, ti e di për çfarë vuan Dysnia për ndje shendë. Të lutëmi, o Zotë, e sjellim për para kryqit tanë të për ndje shendë. Merë ti kontrol, o Zotë, trupin e saj, shpalin gjakun tanë të Jezus dhe e shërojmë për çfarë do që ajo vonë, o Perëndi, dhe largojmë çdo stres në emrin e Krishtit Jezus. Çdo stres që ka Ysnia, Perëndi, e shenjë, çdo dhimbje trupi, shpallim Jezus Krishtin, shpallim gjakun tënd, o Jezus, dhe ti i more të gjitha, o Zot, në kryq, u gozhdove dhe ne i gozhdojmë të gjitha vuajtjet e Ysnies në kryqin tënd, në emrin e Krishtit Jezus, dhe ne marim shërimin. Haleluja! Ne marim shërimin tënd në emrin e Krishtit. Unë them amen. Haleluja! Haleluja! Jezus i ynë është i gjallë dhe ne marim shërimin. Haleluja! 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 Perëndi e dashur! Haleluja! O Zoti ynë që ke një zemër të madhe, na falë se ne bëjmë edhe gabime. Amen, aleluja. Ne, nëse pendohemi dhe vemi për para Zotit, Zotin a i falë. Zotin a i falë gabimet. Aleluja. Zotin a i falë. Duhet të përulemi për para Zotit dhe të kërkojmë fjallën. Aleluja. Aleluja. Zoti Jezus, thot Genta, mirë më njës, Genta, falemderit për çdo lutje, ju lutem lutuni për mua që të më rinovoj kontratën, amen, amen, lavdia i qoftë Perëndis, o Zot, ne të falenderojmë, o Zot, Jezus, dhe sjellim motër Gentën për para fronit tënd, për para kryqit tënd, o Zot, për ty nuk ka asi gjithë pa mundur, ne të lutemi, Zot, që ti do dërgosh për para engjit e tu, o Zot, dhe do t'i firmosësh kontratën Gentës, për sa e do Genta që do të ri këtu, se Genta do iki, për sa e do, në emrin e Krishtit Jezus, ne themi amen, aleluja, aleluja, Jezus Krisht, ty të qoftë lavdia, amen, amen, amen. Dora e Zotit qoftë mbi Klea, një lindje të lehtë. Aleluja. Aleluja. Zoti ynë është i gjallë. Aleluja, aleluja. Aleluja. Zoti e bëftë të dritë dhe qoftë mburoj mbi Klea dhe bebin në emër të Krishtit. Amen. Amen. Bashkojmë me motër Rozinën. Aleluja, Zoti është i gjallë. Aleluja, prezenca e Zotit është tek Lea, tek bebi. Ati qoftë lavdia. Aleluja, një motër lutu për burin e tezës, Gjergj, se vuan nga mëlqia. Aleluja, në emrin e Krishtit Jezus, në shpallim gjakun brenda trupit dhe pastrojmë mëlqi dhe çdo gjë që ka, çdo qelizë, dhe çdo dhimbje, çdo sëmundje në emrin e Krishtit Jezus, ne lutemi dhe themi tashi Zot, përdor fuqin tënde, ti frymën tënde të shenjtë, fuqishëm dhe shkri çdo sëmundje, çdo dhimbje që ai ka, Gjergji, në emrin e Krishtit dhe ne marrim fitore, ne marrim shërimin. Aleluja, i dorëzojmë në kryqin dhe i gozhdojmë në kryqin e Jezus Krishtit. Haleluja, haleluja, haleluja,
Aleluia, të falenderojmë o Zot, të falenderojmë o Perëndi. Mirë më ngjes Natasha, mirë më ngjes e bekuar. Aleluia, aleluia. Gjëndra teroide, Jusnie. Aleluia, aleluia. Ne vim për para te, Zot, dhe sjellim Jusnien. Dhe sjellim gjendra teroide të saj, Perëndi. O Zot Jezus, shpall gjakun tënd, o Zot. Dhe ti, o Perëndi, me fuqin tënde që ti ke, ti do të shkatrosh çdo gjendër të pritës që ndodhet, sepse ato gjendrat janë edhe dhe mjekët kur i operojnë, lën një pjesë që të punoj. Ato që jam te për ti o Perëndi do t'i shkatërrosh në emrin e Krishtit Jezus, në emrin e Krishtit Jezus, dhe ti do na japësh fitoren. Haleluja, në emrin e Krishtit ne i gozhdojmë teroidet e Jusnies, i gozhdojmë në kryq, sepse ti u gozhdove dhe i more të gjitha sëmundjet tona, në emrin e Krishtit Jezus. Haleluja, amen, amen, amen. Lavdia i qoft Jezusit, lavdia i qoft Jezus Krishtit, haleluja, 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 lavdia i qoft Jezus Krishtit, haleluja, Zoti yn ka kontrol bitë ti, nuk lejon asi gjë ti preki, haleluja, dhe në qoft se kalon pa dashur se lejojmë ne ndonjë mëkat dhe vjen smundja. Në emrin e Krishtit zhduket, shërohet. Haleluja për djalin Antonio që është i operuar. Amen, haleluja, Zot, ta sjellim Antonion për para kryqit tënd të Perëndi e shenjtë. Ti e di nga se është operuar Perëndi dhe ne të falenderojmë që ti ke qenë prezent në operimin e ti, o Zot. Por ne të lutemi Perëndi e shenjtë për që ti o Zot shtrije dorën tënde fuqishëm, bëj një përkëdhelje dhe një restaurim të gjithë trupit, një shërim të plot në emrin e Krishtit Jezus. Ne themi amen, të kërkojmë shërim të plot, ne shpallim gjakun tënd Zot dhe pastrojmë dhe qelizën më të vogël. E lajmë gjakun tënd dhe ne marrim shërimin e Antonios në emrin e Krishtit Jezus. Amen. Amen, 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 haleluja, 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 Zoti është bariu im, asgjë nuk do të më mungoj, po genda, asgjë s'do të mungoj, dhe kontratën e firmosëm, na e firmosi Jezus Krishti, haleluja, ti vetëm vendos sa e do, haleluja, Perëndi e dashur, haleluja, Jezus është i mirë, ti vetëm vendos për sa kohë e do. Për sa vite? Zoti të bekoft. Aleluja, Perëndi e dashur. Aleluja, aleluja. Shpall kontrat të plot. Bekim në ty në emër të Krishtit. Amen, Rozina. Aleluja. Kontrat të përhershme. Zoti e bekoft getën, është një dritë, është një dritë. Në punën e saj, është një dritë në bilisht, në familjen e saj, Zoti e bekoft fuqishëm. Zoti e bekoft fuqishëm, aleluja, aleluja, aleluja. Zoti a plotsoft ëndrën, dëshirën, që të bashkohet sa më shpejt. Aleluja, Perëndia jon është i gjallë. Perëndia ynë është i gjallë. Aleluja. Po, shpallim shërim në emrin Jezus Krist për Jusnien. Amen, amen. Aleluja, po, Zot, motër Raimonda kërkon një lutje për burin, quhet Sihat. O, Zot, vim për para te, Zot, ti e di qëfar dhimbje shka, qëfar ka, o, Perëndi. Ti e di më mirë dhe e njef. Ne vim, Perëndi, dhe
nëse ka nevoj për shërim, Zot, der dhe fuqishëm. Dorën tënde, Zot, shtrije fuqishëm dhe përkëdhele, ne shpallim o Perëndi, gjakun tënd, o Jezus, dhe ne e lajmë trupin e ti, nëse ai ka stres, o Zot. Ecë ti, o Perëndi, dhe derdh dashurin tënde, dashurin tënde si që jep vetëm ti, o Perëndi. Haleluja, ne të falenderojmë, o Zot, ne të falenderojmë, o Zot, dhe shpallim gjakun tënd në trupin e ti, o Perëndi, dhe ne marim shërimin, ne marim shërimin në emrin e Krishtit Jezus. Lutem, Perëndi, për çfarë ai ka nevoj, ti, o Perëndi, do ta vizitosh dhe do t'i japësh atë çfarë ai ka nevoj. Në emrin e Krishtit Jezus, unë ta dorëzoj si hatin, Perëndi, për para kryqit tënd, të fronit tënd, ta dorëzoj në duart e tua. Në emrin e Krishtit Jezus, unë them amen. Haleluja. Haleluja, haleluja. I spërkasim me gjakun e Krishtit gjendrat e teroides. Haleluja, Jezus Krisht. Haleluja, ti e i gjallë, o Zot. Në emrin tënd, kur ne themi në emrin tënd, gjithçka ne përmendim gjakun e Krishtit në emrin tënd dhe ne marim shërimin, ne marim bekimet, ne marim financat. Haleluja, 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 Zoti është i gjallë. Haleluja, haleluja, amen, Miranda Shtufi, dhe ty Zoti të bekoft. Zoti hapt kataraktet për ty dhe për familjen tënde. Haleluja. Jezusi është i gjallë. Haleluja, Perëndi e dashur, ti je i gjallë. Haleluja. O Zot, vim përpara teje, o Zot, dhe sjellim bledin. Unë lutem, Perëndi e dashur, që ti do ta hetosh zemrën e ti. Ti do e tosh mandin e ti, o Zot. Perëndi e dashur, Jezus Krisht, ti do marrësh kontrol mandin e ti, o Zot. Dhe ti do ta bindësh, do ta përulësh, Perëndi, që ai dhe gjej ti, o Zot, një mënyrë që ai të pranoj 100% dhe të thras emrin Jezus Krisht. Zot përmbi Zot, nuk ka emër tjetër. Unë të lutem, Perëndi, të lutem, Jezus, që ti do ta prekësh fuqishëm mendjen dhe zemrën e ti. Hapi sytë e zemrës, Zot, që të shikoj dhe nga bashkëshortja e ti që ajo beson. Të lutem, Perëndi e shenjtë, lutem, Perëndi e shenjtë, që ti mundesh, të lutem, o Zot, që ti do të hapësh portat për punë për bledin. Ne të falenderojmë, o Zot, që ti i ke hapur dyert. Ne të falenderojmë, o Zot, që ti e ke bekuar. Ne të falenderojmë, o Jezus Krisht, dhe ne shpallim gjakun tënd në mendjen e ti, në zemrën e ti, o Zot, dhe ne derdhim paqen tënde fuqishëm, o Zot, tek familja e bledit. Haleluja, haleluja, paqja jote, Jezus, që është me shumicë si që jep vetëm ti, o Zot, letë mbretëroj në këtë familje. Unë lutem, Perëndi, që ti do ta bekosh fuqishëm këtë familje. Ti ke plane të mëdha për këtë familje, o Zot. Ne të falenderojmë, o Jezus. Ne të falenderojmë dhe unë ta dorëzoj në fronin tënd dhe ne marim fitoren prej teje. Në emrin e Krishtit Jezus, unë ta dorëzoj bledin dhe familjen e ti në kryqin tënd, në tryezën tënde. Në emër të Krishtit unë lutem, amen. Haleluja, haleluja, o Zot. Haleluja, Perëndi e shenjtë. Haleluja, haleluja, po, Zot, një lutje për nipin e Klodianës që ti dalin dokumentat. Haleluja. Për Zotin tonë është e mundur gjithçka. Ai mundet.
O Zot, vim për para te, sielim nipin e Klodianës, o Perëndi, ti e di që çfarë dokumenta shdo, por ne të lutemi, Zot, dhe ta sielim për para fronit tënd, që ti, o Perëndi, do të rendësh për para, do të hapësh dyrët o Zot, dhe do t'i marësh ti dokumentat, se ne kemi besim 100% e këtu, o Zot, dhe ne besojmë dhe ti dorëzojmë ty dokumentat, firmosi ti, o Perëndi, dhe na jep të mbaruara. Në emrin e Krishtit Jezus, unë lutem, amen, se ti e avokati jon, ti e Zoti gjallë, ty të qoftë lavdia. Haleluja, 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 Perëndi. Amen, haleluja, që djali i Ysnijes të pranoj Zotin. E ka pranu e tash është larg prej Zotit. Aleluja, ne të lutemi Zot Perëndi e shenjë që ti o Perëndi të kërkosh delet e humbura Zot. Delet e humbura, aleluja, ne të lutemi Perëndi që ti do të prekësh zemrën e djalit Ysnijes dhe që ai do të kthehet tek ti Perëndi. Po në kohën që ai do të vi më i fort, do rritet akoma fuqishëm. Do rritet në ty Perëndi e shenjtë. Haleluja, të lutemi Zot, që ti do ta kërkosh, do ta marrësh në krahët e tu. Në emrin e Krishtit Jezus unë lutem dhe them amen. Ai është biri yt, sepse ai e ka pranuar një herë. Haleluja, dhe Zoti ynë ata kërkon. Ata që e kanë pranuar dhe fillojnë të largohen, i thërret përsëri. E janë i tekun, sepse unë jam ati dashu, unë jam aji që ju dua me dashuri pa kushte, unë jam aji që ju shpëtova, ju nxora nga balta, ju nxora nga errësira në dritë, aleluja, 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 dashuri, vetëm dashuri shpallë, thot dallëndyshja, amen, aleluja. Shpallim në çdo familje dashurinë e Jezus Krishtit, në gjithë se cilin të kenë dashuri në përmjet motrave, vlezërve, në besim, në gjak, në pa interes, vetëm dashuri të pastër si që pati Jezus Krishti, shpallim në çdo familje, në çdo familje që e kërkon Jezus Krishtin. Aleluja, aleluja, Zoti është i gjallë, Zoti është i gjallë. Amen, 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 për vllajin tim dhe familjen e ti që Jezus Krishti ti bekoj, ti ja paqen, dashuri, shëndet, amen, haleluja, në emrin e Krishtit Jezus, janë të bekuar në emrin e Krishtit Jezus, haleluja, Zoti është i gjallë, amen, shpall pun për bledin, thot motër Leonora, në emrin e Krishtit Jezus, haleluja, për ty Perëndi çdo gjë është e mundur. Unë besoj, amen, amen, në emrin e Krishtit Jezus, haleluja. Amen, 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 shpallim gjakun e Krishtit në gjithë se cilin që e thret dhe e kërkon, aleluja, Zoti është i gjallë, Zoti është i gjallë, aleluja, për fëmijët e mi të jenë optimist për jetën dhe të mbushen me frymën e shenjtë dashurin për Jezus Krishtin, të jenë të sigurt në krahët e ti, aleluja, aleluja, Ermjelda, bashkohe me lutjen tënde për fëmijët e tu, o Perëndi, merë kontrol dhe hapi kratë e tu, o Zot, dhe mbështili fort në kratë e tu, o Perëndi, me dashurin tënde, o Zot. Ne të falenderojmë, o Zot, që ti e do këtë familje, falemderit, o Zot, dhe shpallim siguri në kratë e tu, o Zot, dhe shpallim jetë për këtë familje, shpallim bekim për këtë familje, o Zot, dhe për çfarë ata kanë nevojë në emrin e Krishtit Jezus, kjo familje është e bekuar. Haleluja.
Ta dorzojmë ty, o Zot, në duart e tua dhe ti derdh bekimet e tua. Për çfarë ka nevoj kjo familie, në emrin e Krishtit Jezus. Haleluja. Haleluja, o Zot, ki mëshirë për fëmijët e mi dhe familjen time. Haleluja. Lutu për ne, ti qofsh gjithmonë në zemra tona. Jezusi është i gjallë. Ti je i mirë se ardhur në shtëpinë time. Amen, haleluja. Anton, Zoti të bekoft, haleluja, Zoti e bekoft familjen tënde të gjithë, një për një, Zoti ju bekoft, Zoti derë dashurin e ti hirë më shirë për këtë familje, Zoti ju bekoft fuqishëm, me çfar ka nevoj, haleluja, me financa, me punë, me shëndet, shërim në emrin e Krishtit Jezus, Zoti i di nevoja tuaja, haleluja, a ti i qoft lavdia. Haleluja, Perëndie dashur, haleluja, haleluja, haleluja. Zoti i di nevojat e gjithë secilit. Haleluja. Lutu për në nadilen se ka një blokim në fyt. O Zot, Perëndie shenjt, ne vim për para teje të sjellim motër dilën, o Zot, dhe ne shpalim gjakun tënd, o Zot, dhe ne shpalim fyt të zhblokuar në emrin e Krishtit Jezus, gjaku i Krishtit e ka pastruar, dhe ne lutemi, Perëndie shenjt, që ti e me ke marrë në kontrol jetën e diles, të lutemi, Perëndie shenjt, që gjaku ytë e ka pastruar fytin e dilës. Në emrin e Krishtit Jezus, çdo qeliz, çdo fryme dhe çdo blokim që është brenda në fytin e saj, e zhbllokojmë tani në emrin e Krishtit Jezus dhe ne marim shërimin në emrin e Krishtit, në gjakun e Krishtit. Ne i kryqëzojmë, i gozhdojmë në kryqin që u gozhdua Jezus Krishti. Dhe ne marim shërimin në emrin e Krishtit Jezus. Haleluja. Haleluja. Amen. Haleluja. Haleluja. Haleluja, Perëndie dashur. Haleluja. Në emrin e Krishtit. Në emër për mbi çdo emër. Haleluja. Haleluja, Motër Leonora. Emër për mbi çdo emër. Zoti bekoft familjen tënde, vajzat e tua, në emrin e Krishtit Jezus, shpall bekim për familjen e motër Leonorës, shpall bekim, dora e Jezusit le të shtrihet fuqishëm mbi familjen e motër Leonorës, në emrin e Krishtit Jezus, haleluja, haleluja, haleluja. Haleluja, le të lutemi për të gjitha ta persona që janë në punë sot, që Zoti t'i bekoj, Zoti të bekoj punën e duarve të tyre, si dhe unë e para që unë punë jam, si djel, si të hanë, si unë gjithmonë punë jam. Zoti më bekoft edhe mua që punoj gjithë ditën. Haleluja, Zoti t'i bekoj fuqishëm të gjithë, Zoti t'i ruaj gjaku i Krishtit mburoj e gjithë se cili që është në punë sot, dhe Zoti ti mbaj fort në duart e tia ti bekoj. Haleluja, Jezus Krishti është me ne, është i gjallë. Ai na mbështjell fort në krahët e tia, mos lejoj asgjë të preki bijtë e ti, bijtë e dritës. Haleluja. Haleluja, Zoti ynë është i gjallë, Zoti ynë është i gjallë. Ai na do, ai na bekon. Nuk i lë bitë vetë që ti preki. Aleluja, nëse thrasim embrin e Krishtit edhe përmandim gjakun e Krishtit, nuk ka Satan t'i afrohet. Bive të dritës. Aleluja, haleluja, amen. Shpallim që Zoti t'i shfaqet dhe t'i tregoj kush është Zoti vërtet. Aleluja, aleluja. Zoti do gjej mënyrën e ti që do t'i shfaqet dhe do t'i tregoj që ai të arrijë të përulet në gjunjë dhe t'a besoj në emrin e Krishtit Jezus. Aleluja.
Haleluja, Perëndie dashur, haleluja, ju përshëndes të gjithve, qoftë një ditë e bekuar nga Zoti Jezus Krisht, qofshin falë Zotit ton. Haleluja, unë po shkoj në punë, thot motor Raimonda, Zotit të bekoft dhe Zotit bekoft punën dhe duart e tua, në emrin e Krishtit Jezus, amen. Një vit i mbar, viti që po vjen, haleluja. Aleluia, Ermielda, Zoti u bekoft, Zoti u bekoft, me Jezus Krishtin. Aleluia. Amen, amen, besimi, besimi 100% të Zoti. Çdo gjë që kërkoni, besoni, besoni plotësisht se Zoti është i mirë. Zoti yn për ne i ka, dhe ka të mbushur tryezën plot, kërko dhe mer. Gjithmon si pas vullnetit të Zotit, gjithmon si pas vullnetit të Zotit. Aleluja, nëse është vullneti Zotit, se neve ashu me mandje njërzore me zemrën ton, ne kërkojmë shumë, por se çfarë është, vullneti Zotit, çfarë është në plan për Zotin ton, ato që janë planet, pse themi, vullneti dhe plani Zotit u bëft. Aleluja. Aleluja. Aleluja, aleluja. Amen, motër Leonora. Amen. Zoti e bekoft punën e gjithë se cilit. Edhe ditën ton, Zotit na bekoj. Amen, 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 si pas dëshirës. Zoti bekov gjithë se cilin. Aleluja. Zoti është i gjallë. Aleluja, aleluja. Amen. Plani Zotit u bëft. Amen, amen. Amen. Amen, Miranda. Amen. Lutemi për këtë nën, o Zot, dukaten, o Perëndie shenjtë, unë ta sjell familjen e saj dhe fëmijët e saj. Ka 6 vite pa takuar vajzën, o Perëndie shenjtë, lutem, derdh hirin tënd dhe mëshirën tënde, o Zot. Unë ta sjell të familje për para fronit tënd, për ty nuk ka asgjë të pamundur, o Zot. Merë ti, o Zot, kontrol, gjitha dokumentat, Perëndie, dhe firmo si ti, ti je avokati kësaj familje, o Zot. Ti je Zot i kësaj familje, nëse kjo thërret emrin tënd, Zot, ti shtrije dorën tënde fuqishëm dhe përkëdhele, o Zot, dhe bëj letrat e këtyre, Perëndie, dhe bëj të mundur, o Jezus, që kjo nën të takoj fëmijët e vet, në emrin e Krishtit Jezus, në emrin e Krishtit Jezus, unë shpall letrat të mbaruara, unë shpall, proklamoj letrat të mara në duart e vajzës dhe të djemve, letrat të firmosura dhe të vullosura, nga Zoti ynë Jezus Krisht. Në emrin e Krishtit Jezus, unë ti dorëzoj të kryqi jot, Zot, dhe ti i ke vullosur, i ke firmosur, dhe ata i ka në duar të mara. Në emrin e Krishtit Jezus, ne marim fitoren. Aleluja! Unë ti dorëzoj ty, o Zot, ti dorëzoj në fronin tënd, dhe them amen. Aleluja! Haleluja, ti je i gjallë. Haleluja, Perëndie shenjtë. Haleluja. Mirë mëngjes, Bona. Mirë mëngjes, o e bekuar. Lutem, Perëndie shenjtë, për Bonën, për motrën e Bonës, o Zot, sepse vazhdojnë, janë rënë akoma nga Covid. O Perëndie, ti do të marrësh kontroll. Shtrije gjakun tënd, o Zot, ne shpallim gjakun tënd në trupin e Bonës, në trupin e motrës saj Kozetës, dhe ne shpallim çlirim të plot, ne shpallim
Se ti, o Zot, je oksigjeni tyre dhe ato nuk kanë nevojë për oksigjen, o Perëndi. Ne të lutemi, Jezus, shtrije dorën tënde fuqishëm, o Zot, dhe shëroj në emrin e Krishtit Jezus. Dhe unë këtë sëmundje e gozhdoj në kryqin tënd dhe ne marim fitore, ne marim shërimin, ne marim çlirimin 100% të trupit bonës dhe të trupit të kozetës. Në emrin e Krishtit Jezus, gjaku yt i ka pastruar çdo qeliz të dyja motrave. Në emrin e Krishtit Jezus janë të shëruara. Amen. Aleluja. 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 Amen, motre Ermira, Zotit të bekoft, Zotit të bekoft ty dhe familjen tënde. Aleluja. Aleluja. Dora e Zotit qoft për herë. Amen. Amen. Aleluja. Zoti është i gjallë. Aleluja. Amen. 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 Zoti qoft bariu i djemve të mi. Amen. Ai është bariu i djemve të tu. Është. Aleluja. Aleluja, Perëndi e dashur, aleluja. Jezus Krisht, ti e i gjallë. Ne marim fitoret, ne marim shërimet në emrin e Krishtit Jezus, me gjakun e ti, me gjakun e Jezusit, ne kemi fitoren, sepse ai mori në kryq të gjitha për ne, të gjitha. Aleluja, aleluja. Aleluja, Perëndia është i gjallë, Jezusi është i gjallë. Jezusi është doktori ynë, thot Bona. Aleluja, mbau fort tek dora e Zotit ton. Mbau fort, mbau fort. Ti je fort, me Jezus Krishtin e kemi fitoren. Aleluja. Aleluja. Zoti është i gjallë. Paula, lutu për mua. Të më largohet fryma e keqe nga trupi im që më ka klapisur trupin tim në emrin e Krishtit. O Zot, ne vim për para te, o Zot, dhe të sjellim këtë motër, Perëndi, që kërkon lutje në emrin e Krishtit Jezus. Çdo frym që e ka lidhur trupin, mendjen, zemrën e Paulës, ne e shfuqizojmë tani, ne të themi dil jashtë tani, në emrin e Krishtit Jezus, ne të lidhim dhe të hedhim, të djegim në oqeanin e ferit, ne ta shtypim kokën me këmën e djathtë dhe me të majtën të kemi vënë si stol posh këmbëve të kryqit, posh këmbëve të Paulës, dhe ne marim çlirim 100% në emrin e Krishtit Jezus, në emrin e Krishtit Jezus. Paula është e çliruar tani, tani, tani në emrin e Krishtit Jezus. Është e çliruar 100%. Haleluja. Haleluja, Jezus. Haleluja, ku shpallet emri yt, nuk ka forcë. Nuk ka forcë frymrat e satanit të rinë brenda tek Paula. Në emrin e Krishtit Jezus, i dëbojmë, i djegim në oqeanin e ferit. Haleluja, dhe ne themi amen. Paula është e çliruar në emrin e Krishtit. Haleluja. Haleluja, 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 haleluja. Po, Zot, lutemi për familjen e Bona Kodrës, për mbrojtje, për familjen dhe Zotit të jetë mburoj. Amen, amen, haleluja, shpallim gjakun e Krishtit mburoj për familjen e Bona Kodrës, që ti, o Zot, merë, o Zot, çdo drejtim që ata kanë nevojë, o Perëndi, për gjithçka. Dhe ti, o Zot, drejtoj, mere në kontrol këtë familje, ta dorëzojmë ty në fronin tëndë. Haleluja, dhe ne themi amen. Ne themi amen, ne themi amen, haleluja. Haleluja.
Amen, shpalim gjakun e Jezusit, shpalim gjakun e Jezusit, tek familia Antonias, tek fëmijët, këtë gjithë, ne shpalim gjakun e Jezusit, mur mbrojtës, mburoj, ku do hynë dhe ku dalin, Zoti ti bekoj dhe ti mbaj fort, Zoti ju një ruan, haleluja, ku shpalet gjaku i ti nuk ka, asgjë e keqe që do t'i prek bitë e Perëndis. Në emrin e Krishtit Jezus, unë lutem dhe them amen. Amen, haleluja. Haleluja, Jezus, haleluja. Haleluja, mirë më njës, motorana, Zotit të bekoft, fuqishëm. Haleluja. Haleluja. Amen, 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 amen. Zoti ynë është i gjallë, Jezusi është i gjallë. Haleluja. Haleluja. Po bona skemi frik me Jezusin, skemi frik, ai është i gjallë, ai është me neve. Haleluja, Perëndia është e gjallë. Jezus Krishti jeton. Amen, amen, amen. Zoti yn na ka në kontrol. Amen, po Zot. Haleluja, Zoti yn i hap të gjitha rrugët na ka premtuar, ai na ka premtuar. Haleluja, dhe proklamojmë punë për mua, amen, amen, o Zot, merë kontrol, o Zot, lutemi që ti do hapësh dyert, o Zot, për Diloren, ti do sigurosh punë, o Zot, për bite tu, o Perëndi e Shenjtë, ne të adhurojmë, Zot, dhe të falenderojmë që ti na jep siguri për jetën, për gjithçka. Dhe ne proklamojmë punë për Diloren në emrin e Krishtit Jezus. Haleluja. Ta dorëzojmë ty, o Zot. Ti je ati ynë, ti je siguruesi ynë, o Zot, për punë dhe për gjithçka. Haleluja. Ne të falenderojmë, o Zot. Ne të falenderojmë, o Zot, që ti siguron gjithçka për ne. Ne të falenderojmë. Në emrin e Krishtit Jezus, unë lutem, Perëndi e Shenjtë. Haleluja. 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 Motra dhe vëlezër, ju bekoj në emrin e Krishtit, e mbylli me një këngë, në gëzimin e Zotit kam forcë, që Zotit na bekoj, haleluja, haleluja, haleluja. Zotit ju bekoj këtë ditë sot. Zotit ju mbaj fort, ju mbështjell në krahët e ti. Qoftë një ditë e bekuar. Haleluja. Zotit bekoj gjithë të cilin. Amen, amen. Amen. Zoti im është i gjallë. Ai vepron. Ai dëgjon të gjitha lutjet tona. Amen. Zimin e Zotit kemi forcë. Aleluja. Unë lutem për gjithë se cilin që ndanë forën me Zotin, që Zotit të bekoj të gjithë që ishin prezent. Me emrin e Krishtit, shpall gjatun e Krishtit, mbulloje gjithë secilit ku do hynë dhe ku do dalin. Aleluja. Bekuar qofsh, motra ime e dashur. Manusha që shkrela, Zoti të bekoft, edhe Zoti qoft, gjaku i ti mbulloja jote dhe e djalit tëm. Unë lutem që Zoti të të mbaj fort në dorën e ti dhe në krahët e ti. Me emrin e Krishtit Jezus, unë lutem. Aleluja.
Haleluja, për gjithë se cilin, për gjithë se cilin. Bekoj Malketën, familjen e saj dhe gjithë se cilin që ndan fjallën. Ti mbajmë në lutje sepse djalli na pundon. Haleluja. Haleluja. Djalli na pundon, kur ngrita bie në mëngjes për të ndarë fjallën, pa dashje, goca më kishte marrë, gjasht pa një qerek. I bie mbrapsht telefonik, ma fiku, filova po më dridhesh e trupi, se djalli më pundon të nga s'po më shkon të mandja, kur e marrë gocën, jo, tha, jo, s'ka marrë gjithan, ta shumë të mora dhe ti ma fike prapë. Unë ta kam fiku, tha, e fillon të qeshte. Djalli këto punën, që neve të fillojmë të pundojmë, po unë para se dil jam shtatë, unë luta, mora paqen edhe dola 71 minut, ndava fjallën. Zoti është i gjallë nëse neve marim paqen, i lutemi ati, gjithçka do të shkoj mirë. Në emrin e Krishtit Jezus, në çdo fjalë që ne ja drejtojmë dhe ja dërgojmë ati ja për para tronit, a i na bekon, na shëron. Ju përqafojmë në emrin e Krishtit Jezus një ditë të bekuar në Zotin dhe Zoti ju bekoft dhe Zoti shëroft të gjitha ta që janë smur. E shtrif dorën e ti fuqishëm, fuqishëm dhe frymën e ti dhe të japi shërimin gjithse cilit. Amen, në emrin e Krishtit, ju bekoj, ju dua me dashurin e Krishtit dhe miru takofshim në takimin e radhës, kur Zoti do, ne jemi gati të ndajmë fjallën e ti me dashurin e tia. Aleluja, bekime, miru pafshim, Zoti ju bekoft.